Që kitap More, kuran që bo zhvedh këto da. A, 85 vjetë bëra, një qeli mes më dhe gjove iq. Ullu në në, ullu, ullu, ullu në në. Ullu, ullu, ku po shkon? Ku po shkon? Ullu më dhe pak, ullu. O se këllis, dar gjanë se dar gjanë Me Shqipëri e shkjo. Te zoni. Te zoni gjushte. Dëgjova. Dëgjova, po dëgjova. Jo, dëgjova, dëgjova. O, dëgjoj, dëgjoj, ajo, dëgjoj. O, mi e vrëma Gjagjo, si e, mirje. Mirë. O, të mbaj qëndeti. Ecim, ecim edhe bim, ha? Lule, ti shikon lulet, ha? Ti shikon lulet, ha? Qupe, qupe. Una, ja, ka shemur, e, mirë, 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 ja bën. Tërë punët ajo i bën, ha? A bash baba, kush punoj për shumë pa? Po, kush punoj për shumë pa? A jo punoj. E, burrë dhe grua jam dhe kështë që ti po. Ti e burrë dhe grua? Ja, mi të revi e këmbë. Këtë e nëna me lule, lule sa e ta më po, edhe jashtë edhe brënda. Edhe jashtë duhen punët. Edhe brënda duhen punët, o? Edhe brënda duhen. E jashtë me brënda të tjerë. Përshëndetje të ndëruar mish, ju përshëndesim përsëri nga fshati Gylbaçi në Urla, është një fshati mbushur plot e përplot me shqiptar, me mira shqiptar banojnë, me mira shqiptar të shpërngulur, me mira shqiptar të cilët kanë lënë trojtë veta, shtëpitë të tyre, fshatrat të tyre, gjysma e zemrës është në Turqi dhe gjysma e zemrës ka ngelur në trojtë e Çamërisë. Sot jemi të shtëpia Gjagjajt. Gjagjo, emrin si e kishe? Unë? Po. Qani. Qani. E, po zonja, si e ka emrin? Hanife. Hanife. Po sa... Ajo, Gjulaj. Gjulaj është vajza. Gjulaj, vajza. Gjagjo, sa vjetë që bërë ti? Edhe në tjetër kam ajo dhe Bërnovëri. Në Bërnovëri? E madhe. Ajo, Tylaj. Tylaj është ajo. E, dy që pa kam, kandër djemë. Të ke një jetën, me plotë shëndet. Sa vjetë që bërë ti? Une? Po. Doksaniki. Doksaniki, 92 të bëre. 92 vjetë. 92, mashallah. Po në neja? Ajo, 7 vjetë me vogël është për mua. 85 atëherë. Eve, 85, 86. 85, 86. Eve, o të zdërë domlëj. Në mirën, këshu, rrimë bëkam bebe. O të zdërë domlëj. Ajo, përnove shumë, ujë pradisë. Nuk e shikovi gjanë vete, ta shi sheqerë da ka, tension ka. E po sheqerin ta ketë është ëmbël si sheqeri, është ëmbël. Tension ka ishte ajo, boj në hapi ishte ka ato, me ato në da e bërë. Po ti... Shri mirë, punon. Punon, a? E. Po, edhe që parë, po regullon të lullet. Po, bërë që lullet mullet. Roshka, druj kam zjedhë këti do bërë. Ka përnuar shumë. Ti e ke bërë të gjitha, a? Armanja parë dhe bële, Dyveni ku ardhek, begjeri, kërardhek të ty, njene Arman, Arman bënte me... Në, no, Shqip, Shqip. Shqip. Lem bënte, lem, me kuaj. Me vimin, rametli me nënë, anoja, nusja jona,
pe duangemi. Po po. Si semin duangen e lëmën e shtroja grurin, e vinja dy vejnë në kalën, e mirja ta biu çupkën përpara edhe lëmë bënja. Gjene me bigët e ndroja. Gjene lëmën. Ja pardëm armanë, ja pardëm. E bëj armanë, ë? Lëmë, e, bereket. Ku ke lindur ti nënë? Ku ke lindur? Ku ke lindur? Këtu. Po nëneja? Këtu jam lindur, këtu ritme, këtu iq. Pe manastiri. Nga manastiri ka ardhur nëneja? Ta bi. Atje ka lindur? Nëneja? Atje, pa da bi ato atje. A piu djallë ka erdur për andur. Atje ka lindur, këtu u lindë. Neve këtu u lindë. Neve këtu. Jermi dërte erdhë ato për andaj. Kush ka ardhur për andaj? Bindoku jermi dërte baba mës, anë mës, dede mës. Babaj, nëneja, gjyshi. Nëneja, dede, te, ze, Allah, bunlar. Tërë këtu erdhë këtë fshati soli, erdhë këtu. Ata tyrku i ka se o dhe i gjemi madhe. Kush e sa fshatra o gjeminja i marka? Me gjemi i kanë sjellë? Me gjemi i soli këtu, adhe ka një adhe. Tërë gollo janë lartë dhe adët sa në e tërë, pësaj nga përdanë të. Majës a nda kanë erdhur. Në majës, po? Vreshta tërë zimrit, gyllyk, nga i do gyllre kështu, anë qinë gyllbache ja kanë vënë emberin këtu. Ja kanë vënë emberin gyllbache, ja? Vreshta, tërë vreshta kanë qenë, u linjë vreshta. Po pësë, nga kishte ardhur gjyshi, nga ka ardhur? Gjyshi? Po. Për andaj për Florina, nga Florina, nga Florina. Selaniku është vilajet, Florina, Kazaf, Shatra, po? Flora. Sa ja. Veta kishin ardhur nga Florina? Tërë për andaj, kështu, ashtu, ka 3-400 anë. Po pse kishin ardhur? E po e zjeti bëri ka urë, Junani, ata tyrku i bëri... I shpëtoj, i mëri. I shpëtoj. I zjeti bënda, i litnin kështu, dëmë. Kokat, ha? Kokat ja litnin, grave e zjeti benin. Qëfar i kishin bërë grave? Për si deni. Qëfar të është i gjyshi? Ata tyrku si i benin grave zonë, edhe tha, jedi 70 vjetë, thelni, tha, ata tyrku këtu. Edhe gjenin këtu. Grekët, ha? E. Therni grekët, ato që kanë bërë i zjetë kratë, ha? Po e zjetë shumë, qëfar e zjetë i kanë bërë shumë e zjetë. Pra, ato grekë të cilët, i kanë bërë dhunë grave, fmive, njerëzve, ushtarëve të ve, këtu i kalon urdhër që vrisni grekët të gjithë, ato që bëjnë dhunë, mos leni asnjë të gjatë. Ja lumë të zotit dorën, ja falë të zotit shpirtin që ofte gjenetit atje ku është. Ata tërë në tërë ka urët, si mërtejnë, da shkanë të vrasën, do njerë me kuajnë bënin. Ta shi fentre të mbëdhaka, dhe këmbë të kuajnëve është fshehur, ata tyrku. Ja. Edhe tërë këtë me mleket e zeptovi, Turkijet e jalëshovi. Por qëfar të regonte gjyshi qëfar të regonte? Nga cili fis ishte gjyshi? Lagapën, si e kishte atje? Gjyshi? Po. Atere këtu sojat e s'kishin Rifat, Rifat Kalar. Rifat Kalari ka pas atje, ë? Atje e mbrat, pësaj këtu sojat e i dhane, po, bajar. Bajar, pra Kalar, bajar, të për afer. Pa sojat e ishin, po, jo atje s'kishin. Po atje nga gjyshi, a kishte ngelur ndo kushë? Filornak e thoshim, Folornak. Folornak, ë? Folorina. Po atje motër, vëlla, nënë, baba, kushëri, gjagja, dajua, kam betur atje? I qasë në nuk unë betë, tërë ikënë. Ikënë? Malë mëllë ka atje ilanë. Ilanë, kretë. Këtu pësa ilanë, nga 4 dërymë ilanë. Për njeri? Kështu, ba, bë njeri. Po? Anë e rejë se kush ishte, Rifat benëm dedem. Po? Nga 4 dërymë ilanë, 7 veta ishin. Po? Be, sap, 28 dërymë vend të ilanë, arazi. Arazi këtu? Vreshta ishin. Bosh ishin, ama zapto po. Mja i kishim, ose o qkojmë prapë, soshin ato. Do në të shkoni prapë? Për nga i o qkojmë prapë tine, e zjetë bëri, ata Junani, për nga i prapë, i mytë kishin ato, ama.
donin që të shkonin, a i kishin zemrën atje në Folorinë, një lumë kishte në ato të tërbear rrithte, bualicat. Atje ata ishin shumë mirë kishin vende. E mirë të denë, e fermin me askerës masat i vidin e hanin. E hanin. Neve ndrive që në pepengjeret vështomin të senuja. Ashtu poshtu në nëja? E nderit bëji, o nuk u vete, jepi për ati, o në gjure hajvanë kemi neve. Ke hajvanë? Po kemi lopë, kam dhejnë, kam seksen, doksantane. Ke doksantane dhe në? E... Ku i ke dhe? I ke larë? Ati gjallisht, ashtu unë zvajta, so tronfile lashe. Pse, akoma ti shkon me dhejnë tani? Dhe tamid. Unë vete, gjalli vete, po bakësham, saba vete unë atje. Është largë vëndi ku i ke vend? E vlatë, e vlatë. Pështjele ka vë, o tuzë dëllymë ka këshu vend. E pështjele shte. E pështjele është për vend, të? Tabi, o, kështu është vendi. I bukur është, të? Po tjetër në Nokia, në Nokia, qëfar të regonte në Nokia? Në Noja, qëfar të regonte? Tjetër, qëfar kishin pësuar atje në Noja? Kush ata? Po, ato, gjyshërit, papalarët. Ja. Atje me nami ishin po erët në këtu pësaj dhe koka si pënovi. E po i ka punuar, jeni një vënd të bukur, në një vënd blek detar, është vënd turistit, keni shpit, keni tokat, keni dhend, është një vëndi mëj bukur në Turqi këto. Ta më thot, e ta më kemi pënuar në më gjadele kemi bërë këtu, ta ndëj batan dhe kemi të shumë, kështë besh arsa. Një qupë kam, dy djemë kam atje, shtëpi ka, për para vreshte ka, ullin ka, fiq ka. I ka të gjitha, këtu, kuze ka, baqë kemi, këtu, afer është këtu. Aha, i ke bërti, a? O. Ti ke punuar shumë, nënë, ke punuar, a? Shumë. Duan e sidhja me fez bëkuris. Edhe 4 e vlata jetë shtërdisi. Këtu një harë kishim e sidhja bëkuris duan, këj vinte me një trompin të satit. E sidhja, pësaj nëve a kishë bërë duan, motrën o ta martojnë, paj t'i bëj abiv, mëse së këndisë një shkëdjale, t'i bëj të të paje. Nëve a gjyti për para i kishë marrë për të paret, në e dha neve, neve gjene 2-3 ditë pësaj a dha masaj, ama... Arën e bleme? Me kurizë, me shpapë? Me fejtë, me fejtë, pengaj nëve atë në ipte, pengaj kushtë ipte. Pësaj të ne e javamë, arën e bleva këtu, o kullën atë të nda. Këtu hapër është, o, tash, gjenet është atje. Këtu tash, ato, djalin një atje kam, toroni me atë, këtu gjenet dy toronë, atje kjo ata tërë neve, s'ka ja bëndi këtu. Nuk ka, e? Me kjera, nuk u japëm, kjera kërkojnë. Nuk jeb një bëndjive, e? O... Vetëm shqiptarë t'jem këtu. Vetën, eve. Edha t'ja shtu ajni e këtu. Andaj, dere portë ka e këtu portë. Po? Kam pështjelë gajdo. Qemberë. E ke majnë qemberë, e? Na trego diçka tjetër gjysho. Nga rinia. E? Nga rinia, nga jeta, kur ishe i ri këtu në fshatë. Tëra. Na trego diçka, qëfar manë mëndë? Nga gjithë shka nga trego. A kishte babaj mal me vajtur në Folorinë? Eve. Kishte mal babaj? Po kishte tapi mal e lan atje, erdhe këtu. Özlem, Özlem var me idi? Gitmek istiolar me idi? E, gideceğiz bile, belki düzelir ortalık demiş. Ümit kishin ama, hiç geriye gidilir mi? Eziyet yapmış. Bir yerde... Me Yunanlin të bëjnë vend, ati e bekër kanë kështu bereket, bilmem ne, hot, u beka Balkan arbi, ja vend kanë zjarë, ajvanët, ja vrakër kanë. Këta, bëjë këta atë e rebu se verë, qatëshma bëjë. Me ato, e rebu se pepten, këte Atatürku pasaj, Atatürku se në në klishte, ati e ka qëshë, ka Atatürku. Êshtë nga Kojadziku? Ati e i përmblodhi këta, i mori këtej, i bëri gjëqë. Ja, atë atyru. Që mos t'i vrasë të Junani, a? Ta shi gjumur bashkani, ti mbaj njërë ditë mirë,
Turqia pesërave mileri është. Ama... Ti nga ka ardhur në neja jote? Në neja ime pe Fëllërine. Edhe ajo nga Fëllërina? Hajni pe vend, hajni pe një vend i erdhë tërë. Në ora pe... Pe ndio... Kleshtina. Kleshtina. Fëllërina, Flora, Flora. Po. Pe Fëllërine, baj ishte në neja. Edhe ato të gjithë kishin ardhur, s'ka ngelur njëri atje. Këtu tërë rumbre ishin, rumbret. I nëzorët? Bo, i këshin djekur binat i doje. Këtu, je dy zane ishte kjo fshatë. Je dy zane, vreshta, ullinë, tërë vreshta, malet, tërë vreshta, ba. Ja, ma se qokë gjithë elimish, tërë këtu, së rumbre kënë kërkanë. Ata turku se verë, mira ata i gjëtërdisi, tërë slahasin, temi dhe disi. Kaven se pive. Po e pi kafen, po e pi, po ushtoa jo. Po s'ka gjë, se erën e ka, aromën e ka. Juve, si jeni martuar ju? Neve? E po, dërgojmë ashtu. E lë ti dërgojme që e kërkojnë. Ti e ke njohur zonjën vetë, apo babaj? Babaj, noja, a, s'kishtë si tashi vetë të veshtë, ta marë, ta shikoshtë. Të lafosur s'ka, qëpa me gjatë s'ka. Gjotë s'ka, babaj, nëna, jo, i që s'ka, këte o ta marëm, ato ta marëm, ta mamë. Ja, ashtu, bindë do kuzë e Libir dhe. 1951, e Libir. Si e bët dasmën? Si e bët dasmën? Dasmën, bëjme këtu, qëqeke s'vanë, qëqeke, dansëzë. Kërqek, ato që kërcejnë. Këtu një avë daullet, sadret binin. Një avë t'i bërë dasmën? Një avë qërdiste, qëqek benin. Qeshqek japjotlar, mazanlar, mazanlar. Po si bëjnë ato, kusht të jipë të... Tërë sojret. Kusht të jipë të vajzë? Kusht të jipë të vajzë? Qupa, asë njërës jipë të qupa. Sojret, davet i benin tërë. Bëzdoj se pi akraba, onë kishim me jemeke. Sërnin ajvane kishim. Syri, kojun, keqi, e bële, sër ajvane. Sërnin ajvane, datën benin. Nere dhe ku ka dasë më tash. Ta një fudën në salon tak, ta kanë kërë të njëri. Ta kanë dunga, ta kanë dunga. Një avë. Pinit. O, ka bini. Do njere. Vinin, pinin edhe për shtëpit që veset, vinin pullat, gjelat, natën. Edhe i kovitnin, edhe i vinin në shladisnin, e gjene atë gjerbë sabat. Një kararë, një avë. Një avë dasë më. Një avë. Ashtu, tërëve, gjelinit... 85 vjetë bëmë, njerë, ti them, për urët në këtheu, kështu punën e kimi, kështë në këthejt. Nuk e kam dhe gjuarë atë, si që jetë bënë. Si që jetë bënë? Nuk unë vinë të e besapë, si alë dërdis nja unë shiko nja, jashtë. 20 vjetë jashtë e kam pjetur, dhe kamion. Se kamion ke qenë, shofer ke qenë? Kabi, ju këshpinja, em, throma, arabaja ime ishte, 20 vjetë. Autobus pëse shita, kamion mora. Istanbulën, 20 vjetë, janë Turkien, Ege, Marmara, Karadeniz, hepsin i gezmishim bële. Dhe uzrat kam pjetur, dhe kamion, me ashtu batanije. Ele jo, kalorifer s'ka tashi, ja taklija në arabat tashi. Atere nuk ka qenë, ka pasur atëhera. Ja, tashi janë. Pra ti 20 vjetë ke vajtur me kamion, ke punuar për shtëpin, por zonja 20 vjetë këtu ka punuar në ara. Zonja da shtëpin e mbajti. Ka vajtur fëmijët, i ka rritur, është bërë edhe burë edhe grua në shpi. Se ti ke qenë duke fituar legi ashtë, nga trego pak në në. Sorsunar, butin që i sorsunar, o marë konu shumë, benëm i qimë bunun i qimë, bashka biqe dhe me mëmën. Gëzaj shëllë arsëllë jo ama, gëzaj shëllë arsëllë jo, po thot gjëra të bukra, thot
që unë vajta me kamion, eve. Gruaja ishte burë, kjo, bun. Ishte grua në shpi. Ato edhe grua edhe burë ishte për shpi. Aaaa. Edhe e bukur ke qenë se edhe e gjatë gruaja. Ja. Edhe e gjatë edhe e bukur. Qeshme dhe bira raban, kam otopis varbi. Bira raban, qeshme dhe. Në qeshme, keni pasur një otopis? Ben kaldëm, unë i dje shënda jo këtëm. Shqip në në. Ti në thoshte, ti në uveq të udhinjë të... Udhinjë, udhinjë me grushtinjë të mdeq. Baj, andej kishte. Ti në uveq të shte, nene, po kali trembet me, ot në ajo dhe ndekë të shumë. Nuku neve djallës futëm për shpi, ti në. Unë i dje shënda, gjetë rërdëm arabajden. Dhe gjira të gjënë. Ja. Araba, të shërdeshte në arabalar. Ja, bëngje të rëdishë. Burë, burë ishte, burë. Burë ka, burë. Ta që araba kanë, atëre kishte atë arabasin. Kush është kjo fotografia? Unë i dje shënda i dëmbe në blendëm. 17 vjetë që këti këtu, a? 17 vjetë. Unë isha jenë me yqë që shënda, si e bërë asker lëkë në marë të avë. Po sa i bukur pas ke qenë, mori të atasa e bukur pas ke qenë me nëna. Ate burre kishim një të nadëk neve, kështu të rinje prana turp. Turp ishte. Upup, të rinje. Në shpun fotorat të eqen, i qëtë kështu. Kishim turp. Pa një kishim soj, si ty në kështu. Ajo, amfronësërte, fotorafot të eqen, në qabena. Ele, me ashtu, shte ata atë rastë. Nuk e përqafoje do të grua, në? A i, bosha nërlar. Bozullur, po? Bozullur, shindi. Tani, ho, ho. Ja. Ti, kur ke qenë 13 vjeç, ke parë, Mustafa Kemal Ataturku, da? Evet. Na trego pak si e për. Në gjysën e pëta isha akullë. Ke qenë në të tret, në klasën e tret në shkollë? Ashtë punë i malimi për kembe, jallën a jakë, si ishte atëre, faqerlik kishte. Ka qenë vitin 1937, o? Malimi, o të zjedi dhe erdi, qeshme, bërë, majis ajen të erdi, të qeshme. U dhe s'ka, karajoll, atë e dhejti, dhe atë e skijoll. Dhe autobant kemi një eski ola, tje dhejnë me tërë shatarë duajtë me. O, pasham, pasham. Si ishte ata Turku me njerëzit, me shqiptarët? Ata Turku. Ju mbronte, ju donte? Po, ata Turku këshu, kishe frik të shikosh. E betlija ma, ashtu, si temë, sytë ma viqka i kishte. Gjyshi? Qëfar i kërkoj ata Turkut? Dedeja, qëfar i kërkoj? Babaja po dedeja i kërkoj ata Turkut? Dedeja, dedeja. Dedeja, qëfar i kërkoj ata Turkut? Dedeja... Si i tha një sekund pasha, kam dua diqka? Tha, i mëdyr paska këtu në aje mëdyry. Po një dretor? A i mëdyry, kabristani o bëhet larë, 500 metre. Po, ka thonaj do të bëhet vërrezat larë. Dë përstena të vene, atje i mbëlua në bile tonit një takëm. E pasaj, dedeja dolli, kështu i tha ata Turkut, pasham, një stek kemi në. Një kërkes kemi. Bujër, tha, pasaj, ata Turku, bujër, dedesi, tha, kështu i. I uli durë, edhe ndete i gati. O, dedesi, kështu. Dedeja ma, i leri gërështu, e s'ki tyrë që kitap. More, bojsh verë këto da. A. 85 vjetë bërë, një qeli mes më dëgjove iqë. Ullu nëna, ullu nëna, ullu, ullu, ku përshkon, ku përshkon, ullu më dhe pak, ullu. O se këllis, darë gjanëli, se darë gjanëli, 10 altën i bëra, një beshli bële. Ti, përse si ja këtë dëgjuar fjallën në nësë hitë? Atere, ashtu ishte. Ashtu ishte? Ti i thirje kësë të dëgjonë, ti i këtë? Se dëgjonë anë ashtu. Dëshofrët, mos kishe e vëndë. Tërë rrimin dhe thot, dhe një sofrë rrimin, e po bosh ishte vëndi, rastise unë isha atje, që të rri prana ju atje, kështu të bënin për shpi. E po ka qenë për të gjithë me në nëkoj vjetë. Gjeri, gjeri dhe qali. Edhe në Shqipëri,
Edhe në Kosovë, ashtu ka qenë në kohën e vjetër në fshatra. Ashtu ishte atëre, Gjoreneku ashtu. Ashtu ishte. Edhe nëna ime, ashtu e ka jetua. Edhe shumë vete, ishte koha. Po sot, është më mirë. Tashi, gjerë këtu venë me taksi të runët. Tashi, ka bolluk tashi. Se për i grua e mbër, burjo të nëmbroje. Neve nuk u pamë. Zamanë ole. Nuk u pamë. Zamanë erdhi ashtu. Atëre ku kishte? Edhe unë pe babaj 3 milioni jam atje vend ka. Pe babaj të kam. Da se kam shitur po. E likuru shelem dhe bulon mas. Ama i fjaq dhe ilim. Shikur, jemek, ismek. Bukës vargjene. Ne dhe i mërtëk. O kadar hizmet që, o hizmeti gjërme dëm ben. Hiç kimse dedim. Gençlikte görmedi, şimdi dahi ya, ihtiyarlıkta görüyorsun değil mi? Giderim o büyük olanda. Şip şip. Anne yoruldun sen. O da mı fot diyalı? Diyalı imat. Diyalı imat ka, një mühendis işte, një çubkı ka, një diyalı. Njara öğretmen işte, emekli o. Ela öğretmenlik. Si e ka ne emrin fëmijët? Fëmijët? Njeri e ka... Gjunaj. Babasi Gjunaj, djali, i madh, en i madhi. Po. A ju ka një djali gjene, Torun. Po. Inshat me ndisi, binara bëm qet. Mm-hmm. Sot bajta e baraz djaret, me qira ka zëm një vend, 7.000 lira, 7.000 lira dhe muajt. Qira jep, bështu beton inshatë, bën ekipë. Për nga i ka dala i djali me, për nga i ka dala me akëllbi e fendi, i qkisi i jokë. Ka rrita dhe sanë, berber, unu derëm buna, o kadar varlëkli gitsin saçlarını yapsın karısı. Jo, gene bugün gittim, görüştüm, bir saat kaldık beraber. Pra, jeni, keni rritur fëmi të denjë, fëmi? Sa erë që vjen, këtejta do njerë me tromofil vjen, Më merë mua e më shpetëm gjezisë. Ne, më të lujemi shumë. Të lumë të rjeni shumë? Tërë, bële, ajrë gjallëk. Tërë e vlatë. Ajrë gjallëk, më ajrë gjallëk s'kemi dhe. Nuk kemi ndarë, jo? Hiq. A, kështu në Torun, bële e rda, unë atje dhe gjellë dhe tha, qaj ishtik, ma e shtik, këtur duk. Vajta dhullë, e shpura arabanët, tamir të lash atje. E rda qaj ishtik, gjellëk, e rda pësaj fjeta. Gadi të flega një saatë unë kështu. Pushonë nga një ditë? E kam mësuarë vëgjutë në. Saba ma alë të danë grijem unë. Në gjashtë në grijeshtë, shto më njësë? Bë saba bë gjashtë, duja më randë dhe i këte i vërtitem, vete dhe ka vetë një qaj pi, e i para banë, atje vete dhe hajvanët. Shkon të hajvanët, dhe jep hajvanët që të hana i pastronë. E bu fotograflar atë radër. Ama... Olmasaydı o tanıdık bizim saklı çiftik. Saklı çiftik. Öyle saçlarını uydursan, saçlarım buraya kadar. Kepas flokët e gjata, ha? Koce, dy koce. Ta bëjmë një përshëndetje, Gjagjo? No, një përshëndetje, një selam. Në Folorina, një përshëndetje në Folorina. Ja bëm një përshëndetje. Neve nuk e dimi kje... Po s'ka gjë, ato ju dinë... Ne njeriz mbeti në iqë, këtu u linë nuk bëmës mbeti njeriz. Ato që janë atje, edhe ato janë të fshatit tuaj. Ja, e vetë. Ato janë të fshatit tuaj. E vetë. Ato kanë merak. E vetë. Ja dërgojmë kështu një përshëndetje të gjithë shqiptarëve një përshëndetje. Ja bëm me dorë kështu? Ja bëm? Fëmijeve një përshëndetje, një selam fëmijeve. Biselam gënderelim, herkese biselam gënderelim. Çocuklarınıza, o Florinda'daki herkese, të gjithëve një përshëndetje. Jo. Ka njerëzia në ka atje, dimi? Ka, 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 ma atje ka. Po ka tabi, tjetër njerëzia ka atje. Si shka boshërimi vende? Një histori tjetër, një kujtes tjetër, një rënjë tjetër, një familje tjetër me gjuhën Shqipe këtu në Turqi. Kudo që shkojmë se që shikoni, Familjet të mbajnë gjuhën Shqipe e të rashëgojnë edhe emrin e Shqiptarit, të rashëgojnë edhe emrin e fshatrave nga kanardhur, edhe gjithka që kujtojnë, ndërmjet këtyre programeve dhe unë mundohem që ta transmetoj dhe të mbajnë të gjallë historinë e përjetuar nga Shqipetarët.
Kështu që mos u ndani nga cikli me shqiptarët e Turqisë. Mirupafshim në program tjetër.